shkruan Shaban Murati. Një pyetje $1 milion. Si shpjegohet që në Shqipëri gjatë 30 viteve të tranzicionit demokratik nuk është kapur dhe dënuar as edhe një spion serb dhe grek, dhe as në Kosovë që nga vitin 99 çlirimit dhe që nga viti 2008 pavarësisë nuk është kapur dhe dënuar as edhe një spion serb? Dy mundësi janë: ose Serbia dhe Greqia janë penduar dhe kanë hequr dorë tërësisht dhe përfundimisht nga veprimtaria agjenturore në Shqipëri dhe në Kosovë, ose... Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.